se vini në këtë edicion qëndror lajme është ndëruar teleshikues, sonte për post të tjerave mund të ndiqni. Për 8 orë, policia e Uleksit ka bastisur shtëpina Hashim Thaçit, Kadri Veselit e Recep Selimit, të cilët mbrëmë u dërguan në hap. Zhvillimet e fundit u bën shkas për përplasje brenda kabinetit, Kryeministri Hoti e Ministri Selimi shfaqen mosfajtime për vazhdimin e dialogut. Shifra alarmante me COVID-19 në Kosovë, masa të reja në Kosovë, prej sonte, mbyllet vendi deri të hënën, 7 komuna në karantinë. Biden merr e përsi në Pensilvani, prestigjozet amerikane votrore po e shojnë shumë afër fitores. Ish presidenti Hashim Thaçi do të dalë para dhomave të specializuara më 9 nëntor në orën 15. Po të hënën në orën 11, para speciales, do të dalë edhe ish zëdhënësi UÇK-s Jakup Krasniqi. Ndërsa lideri i PDK-s do të dalë para speciales më 10 nëntor në orën 15. Por, me çka i ngarkon akt akuza Thaçin, Veselin, Krasniqin e Selimin, do të trajtojmë pak minuta më vonë. Fillimisht flasim për bastisjet që kanë zgjatur mbi 8 orë në shtëpinë e ish presidentit Thaçi, liderit PDK-s Kadri Veseli e deputetit të vetëvendosjes Recep Selimi. Përderisa te Veseli e Selimi nuk pati asnjë deklarim, avokati Thaçit, Dasit Pallaska, tha se është e çuditshme se si bastisjet po kryen pas ngritjes së akt akuzave. Një dit pas akt akuzës nga specialja, mëngjesi hershëm gjeti shumë vetura të Uleksit para shtëpisë së ish presidentit Hashim Thaçi. Hetuesit e specialjes po prisnin autorizimin e familjes ose avokatit për ta nisur bastisjen. Kjo u bë me urdhër të prokurorit të rastit, përderisa nga Haga nuk kanë dhënë shumë detaje për bastisjen. Për gjatë kohës që bastisja vazhdonte, në afërsi të shtëpisë së Thaçit qëndruan familjar, bashkëpunëtor e deputet. Ata nuk lejoheshin të afroheshin nga policia e Kosovës, e cilja edhe në këtë rast asistoi zyrtarët e Uleksit. Pas gati 8 orës qëndrimi brenda, hetuesit me diku 6 vetura të prirë nga policia e Kosovës u larguan. Pas më shumë se 8 orës bastisje në shtëpinë e ish presidentit Hashim Thaçi, forcat e Uleksit tashmë janë larguar. Shtëpia e zotit Thaçi tashmë është e hapur për anëtarët e familjes, të cilët deri më tash nuk janë lejuar të afrohen. Avokati Thaçi Dastit Pallaska tha se kjo bastisje nuk pati fokus konkret. Betet ende pa qartë si në aspektin procedural ashtu dhe atë logik që bastisit të kryen pas ngritjes së akt akuzës, përkatësisht konfirmimit të akt akuzës. Ajo që ka kjo bastisje sugjeron është që akt akuza kundër zotit Thaçi, ashtu si që është konfirmuar, mbetet një shënjese në levizje, përkatësisht duke që prokuria ende kërkon prova për të mbështetur një akt akuzë që tani më e ka ngritur. Në të njëjtën mënyrë, bastisje pati edhe në banesën e kryetarit të PDK-s Kadri Veseli, e cila gjendet në afërsi të selisë së partisë. Kurse një ditë pas akt akuzës, u bastis edhe shtëpia deputetit të lëvizjes vetëvendosje Recep Selimi. E kjo bastisje vjen 27 vjet pasi shtëpitë e Hashim Thaçit e Kadri Veselit u bastisën në vitin 1993, por nga policia e Serbisë. Aso kohë për shkak të përpjekjeve të tyre për themelimin e ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe përpjekjeve për pavarësi. Pas ditën e vonë, buroja e Skënderajt, prej nga vjen ish presidenti Hashim Thaçi, është mbuluar me një baner të madh me mbishkrimin Liria ka emër. Një ditë pas ngritjes akt akuzës kundër presidentit të Kosovës Hashim Thaçit nga gjykata speciale, banorët e fshatit Buroj, nga vjen edhe presidenti Thaçi, janë të bindur në pafajsinë e presidentit dhe bash luftëtarëve të tij. Ata thonë se Serbia ka bërë krime lufte në Kosovë dhe jo UÇK-ja, e cila ka mbrojtur trojet e veta. Shpresojmë pafajsinë e presidentit Thaçi, edhe shpresojmë sa më shpejt të jenë të lirë. Presidentin e kemi vendas. Na besojmë shumë në pafajsinë e presidentit, sepse Serbia është ajo që ka bërë gjenocid në Kosovë, i ka dhënë femna, ka bërë masakra, ka vrarë njerëz pafajshëm. Me të vërtetë kemi pritur me një dhimbje shumë të madhe, duke pas parasysh se ta nuk kanë qenë
as vrases, as ekupator. Te ishë kanë liftu në vendin e vetë, në shpinë e vetë, në pragun e vetë, duke mbrojtë të nderin. Ndryshe banorët e fshatit Buroj vendosën në hyret e fshatit një baner me bishkrimin Liria ka emër. Bastisjet në shtëpinë e Thaçit, Veselit e Selimit u kryen një ditë pas konfirmimit të akt akuzës. Ajo që bie në sy në këtë akt akuzë të redaktuar është cilësimi i shtabit përgjithshëm të UÇK-s si ndërmarrje e përbashkët kriminale. Madje në akt akuzën e publikuar nga dhomat e specializuara, edhe masakrat e Qirezit e Likoshanit dhe Prekazit cilësohen si sulme, fshatra këto ku ekzekutuan civil të pafajshëm shqiptar. Ndërmarje e përbashkët kriminale quhet shtabi i përgjithshëm i UÇK-s në akt akuzën kundër Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit e Jakup Krasniqit. Ndërmarje e përbashkët kriminale me shkurtesën NKP theksohet në shumë pika të akt akuzës ku flitet për shtabin e përgjithshëm të UÇK-s. Ndër antarët e tjerë të ndërmarrjes kriminale të përbashkët ishin Azem Syla, Lahi Ibrahimaj, Fatmir Limaj, Sulejman Selimi, Rustem Mustafa, Shukri Buja, Latif Gashi dhe Sabit Gjeci, si dhe disa udhëheqës të tjerë politik dhe ushtarak të UÇK-s dhe qeverisë përkohshme të Kosovës, ndër të cilët edhe antarë të tjerë të shtabit të përgjithshëm, ministra dhe zëvendësministra të ÇPK-s, komandant të zonave të UÇK-s, zëvendës komandant të zonave dhe antarë të tjerë të shtabeve të komandave të zonave, komandant të brigadave dhe njësiteve, komandant dhe antar të shërbimeve policore dhe të zbulimit të UÇK-s dhe ÇPK-s, ushtar të tjerë të UÇK-s dhe zyrtarët e tjerë të ÇPK-s, si dhe zyrtar që veplonin në emër të UÇK-s dhe ÇPK-s, së bashku me Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Recep Selimin dhe Jakup Krasniqin, bashkërisht antar të NPK-s, ndërmarrjes kriminale të përbashkët. Madje në akt akuzën e publikuar nga dhomat e specializuara, masakra e Qirezit, e Likoshanit dhe Prekazit cilësohen si sulme. Në fillim të vitit 1998, konflikti armatosur ndërmjet UÇK-s dhe forcave të Republikës Federale Jugoslave u ashpërsua. Në shkurt dhe në fillim të marsit të vitit 1998, forcat e Republikës Federale kryen sulme në Qirez, Likoshan dhe Prekaz. Gjatë sulmit të 5 marsit 1998 në Prekaz, Skënderaj, forcat e RFI-s vranë mbi 50 persona, ndër të cilët edhe Adem Jasharin, një komandant i shquar i UÇK-s dhe shumicën e antarëve të familjes së tij. Vrasja Jasharit dhe antarëve të familjes së tij u raportua gjerësisht në media duke bërë që lajmin ta mësonin antarët e diasporës së shqiptarëve të Kosovës në mbar botën. Pas kësaj, mira individ nga diaspora dhe Kosova u paraqitën vullnetar për t'u bashkuar UÇK-s dhe antarë të LPK-s e të UÇK-s, që më parë ndodheshin jashtë vendit, u kthyen në Kosovë. Ishkrerët e UÇK-s akuzohen për krime kundër njerëzimit dhe ndër të tjera, edhe për mosveprim. Përmes veprimeve dhe mosveprimeve të përshkruara më lart, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakup Krasniqi, me anë të pjesëmarrjes së tyre në këtë ndërmarrje kriminale të përbashkët, kryen dhe ndihmuan dhe inkurajuan krimet e paraqitura në këtë akt akuzë. Gjithashtu se si alternativë, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakup Krasniqi janë përgjegjës si eprorë për krimet e kryera nga vartësit e tyre. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakup Krasniqi dinin ose kishin arsye të dinin se krimet e paraqitura në akt akuzë ishin në prag të kryerjes ose ishin kryer prej vartësve të tyre dhe nuk morën masa të nevojshme dhe të arsyeshme për parandalimin e atyre krimeve dhe për ndëshkimin e kryesve të tyre. Sipas akt akuzës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakup Krasniqi kanë personalisht përgjegjësi penale për përndjekje, burgosje, arrestim dhe ndalim të paligjshëm ose arbitrar, akte të tjera çnjërzore, trajtim mizor, tortur, vrasje paligjshme dhe zhdukje me force personave që hyjnë në krimet kundër njerëzimit dhe krimet e luftës. Duke e quajtur shtabin e përgjithshëm të UÇK-s si ndërmarrje të përbashkët kriminale, se apo kriminalizohet lufta e UÇK-s, do të flas tani me avokatin Taulant Hodaj. Zoti Hodaj, përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje dhe juve në studio. E kam vetëm një pyetje. Si e keni lexuar akt akuzën e speciales? Apo kriminalizohet lufta e UÇK-s? A ka më vend që të thuhet se po akuzohen individ përderisa po flasim për shtabin e përgjithshëm? Në fakt, pasi nuk është me konventat e Gjenevës, nuk është e lejuar që për krimet luftës të akuzohen institucionet apo një kolektivisht, atëherë prej konventave pas luftës e dytë botërore, konventat e Gjenevës, gjithmonë është synu që të ketë
përgjegjësi individuale, po pastaj forma e përgjegjësisë individuale që e ka zaventsu përgjegjësinë thojë kolektive është kjo në kuadër të kësaj që këta e quajnë joint criminal enterprise apo ndërmarrje kriminale përbashkët. Fatkeqësisht nëse e shohim këtë akt akuzë vetëm nuk është zaventsuar me termin që po akuzohet komplet apo një shtab i përgjithshëm apo një ushtrie tjetër, por këto janë akuzuar individet dhe forma e përgjegjësisë penale është vazhdueme ndërmarrje të përbashkët kriminale. Pra është një ndër format më të rënda të cilat indirekt japin përgjegjësi edhe një institucioni të caktuar. Unë të falenderoj shumë për këtë paraqitje në edicionin qendror të lajmeve, zoti Odaj. Edhe pse gjithçka u nis nga Dik Marti dhe raportimet për të ashtu quajturën shtëpinë e verdh, në akt akuzë ato pretendime nuk përmenden fare. Si u krijua gjykata speciale dhe çka u tha në atë kohë për trafikim organesh, e ndjekim më njëherë tani. Ishte viti 2010 kur kryeministri atërshëm i Kosovës Hashim Thaçi dhe i gjithë vendi u trondit nga një lajm në gazetën The Guardian. Aty u publikuan pjesë të raportit të senatorit zviceran Dik Marti në Këshillin e Evropës, ku thuaj se kryeministri Kosovës ishte udhëheqës i trafikimit me organe njerëzore dhe me armë. Në atë shkrim, flitej për të ashtu quajturën shtëpia e verdhë në Shqipëri, ku Marti pretendonte se ishin kryer shumë krime. Fokusi ndërkombëtarve u kthye në Kosovë, kërkesa ishte e qartë, duhej të formohej një gjykatë e re që Selin do ta kishte jashtë vendit. Madje kërcënimi ishte që nëse nuk e bënte vetë Kosova, atë hap do ta ndërmerrte OKB-ja, ku rol të rëndësishëm do të kishte edhe Federata Ruse. Vendimtar për themelimin e gjykatës speciale ishte viti 2015. Pas shumë përpjekjesh, Kuvendi i Kosovës arriti që në gusht të 2015-s të bënte ndryshimet e nevojshme kushtetuese që mundsoi formimin e kësaj gjykate. Selia e saj u vendos në Hagë. Por edhe pse kjo gjykat u themelua mbi raportimet e Dik Martit, sidomos për transplant organesh, në akt akuzën për ishkrerët e UÇK-s nuk përmendën këto pretendime e madje ase ashtu quajtura shtëpi e verdhë në Shqipëri. Pretendimet se natë shtëpi janë kryer transplante i ka muhuar edhe sonte për Top Channel vet pronari i shtëpis Mersin Katuqi. Tu kërkonin një lagjaku, shiringa, kërkonin se gjëja kjo shtëpi është ka qenë një helë tip spitali dhe nuk ka qenë spital. Ato në mënyrë barbare, duke bashkë me përruar në rrët në dhe ne duke në zirë jashtë, nuk në galenë se qëka kanë bomre në të, kanë deshte të qanin dhomët, kanë hedhë lëndë, Helmose, i kam shënumën aty në libre nga zeta, në kanë njën pa buk, pa ushtim, 24 orë, se është Helmose ta në shpeja. Se raporti Martit për këtë shtëpi është i pa bazë, e thot edhe deputetja e AK-s që ishte pjesë e luftës Time Kadriaj. Do shtë bëhet ma shumë kër është publiku raporti Dik Martit, sepse vërtet ka qenë qesharak. Ne sot endë në Kosovë nuk kemi institucione ku mundën më transplatu indet dhe organet. S'kemi institucion dhe ajo tendenca për një shtëpi të verë ka qenë qesharake. Ftesat e para për intervistim në dhomat e specializuara erdhën në fundin e vitit 2018, ndërkaq deri më tash janë intervistuar e akuzuar disa ish ushtar e eprorë të UÇK-s. Edhe termi katolik është përdorur krahas renditjes së komuniteteve etnike në komunikatën zyrtare të speciales dhe natyrisht kanë nxitur reagime të shumta. Ne kemi përgatitur një material më të zgjeruar, ju ftojmë menjëherë ta ndiqni. Në mesin e komuniteteve etnike që përmendën akt akuzën e ngritur kundër ishkrerëve të UÇK-s, në komunikat zyrtare të lëshuar nga specialja, thuhet se ndër viktimat e përfshira ishin edhe ata nga komuniteti katolik. Kjo ka ngjallur reagime të shumta në Kosovë të shqiptarëve të Përgatitjes Fetare Krishtere, duke thënë se prokurori i specializuar po tenton ta fyjë luftën e UÇK-s duke përmendur elementin fetar. Njëri nga bashkëluftëtarët e Thashit, Veselit, Krasniqit e Selimit, Deda Bazi, në një postim në Facebook ka thënë se shqiptarët e krishterë në Kosovë ishin gjymtyrë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ti ndoshta je shërbyer me rana nga ndonjë spion serbie, por po dëshmon se qenë ke një prokuror jo profesional dhe asë që pas ke një uri. Po e poshtron luftën tonë që e zhvilluan për liri.
popullin dhe historinë tonë me atë propozim të akt akuzës ndaj pjesëtarëve të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s, ku katolikët i paske cilësu si kundërshtar të UÇK-s, kinse në luftën tonë shlirimtare, që në kanë vra njerëz veç pse janë katolik, turp. Edhe Anton Berisha, i cili ishte pjesë e luftës, ka thënë se tendencat nënçmuese e përçarëse nuk mund të shkundin kombin antik shqiptar. Në munges profesionalizmi në administratën e prokurorisë specializuar, ku përdore termi katolikët, nuk ka pse të na kompleksoj e asë të na vë në pozita inferioriteti, dëshmije për qenjen tonë. Ne e dim se Serbia e qarqit lindore e dëshirojnë këtë stigmatizim për kontekstet e tyre në thelb antishqiptare, por që nuk ja kanë arritur në të kaluarën e nuk do t'ja arrin as sot e as nesër. Në mesin e shumë civilve të vrarë gjatë luftës së fundit kishte nga të gjitha komunitetet etnike dhe fetare që jetojnë në Kosovë, madje nga komuniteti katolik ishte edhe gra të dhunuara nga sërbet. Marte Tunaj është gruaja e parë që dëshmoi publikisht kundër dhunimit dhe krimeve të tjera seksuale të kryera nga regjimi i Slobodan Miloševićit në Kosovë. Ajo me 30 maj të vitit 1999 ishte marrë nga Miloš Jokići, paramilitar sërb që kishte operuar në rajonin e Vitis dhe nën kërcënimin e thikës e të armëve të tjera, ishte detyruar të kryente marrëdhënie seksuale me të. Marta ndroi jetë në vitin 2016, pa u vënë drejtësi për të dhe rreth 20.000 gra të tjera që u dhunuan nga sërbet gjatë luftës së fundit në Kosovë. Si pas fondit për të drejten humanitare, në Kosovë janë vrarë rrëth 13.500 persona, prej tyre 239 fëmi nga 0 deri në 9 vjeq. Rrëth 1.600 persona ende figurojnë të zhdukur. Por ndryshe nga shtëpia e verdhë që nuk përmendet në akt akuzë, janë disa vendet të tjera në Shqipëri ku specialia po pretendon se u kryen krime. Pas paralajmërimeve të medjave në Shqipëri se specialia mund kryej arrestime edhe atje, përsiç po raportojnë burgjet e UÇK-s në Kukës, Has dhe Cahan, ekipi ynë po qëndron në Kukës prej nga Besart Galica na sjell informacionet e fundit. Besart, mirëmbrëma, përshëndetje. Ku je, çfarë po bën dhe çfarë mund të më thuash konkretisht për këtë temë? Atëherë mirëmbrëma Alket, mirëmbrëma për gjithë shikuesit e televizionit publik të Kosovës. Ne jemi pikërisht në Kukës dhe prapa nesh është kulla e eksodit të vitit 99, kur shumë kosovarë kishin ikur nga lufta që i po zhvilloi në Kosovë, lufta e padrejtë. Por për të parë pretendimet e gjykatës speciale se në Kukës kishte një burg të mundshëm ku trajtoheshin të burgosurit, unë pranë vetës dhe zhvilloj një bised me ish shefin e komisariatit të policisë të zonës e Kukësit, zotin Ilber Duraku. Zotin Duraku, falimderit fillimisht për kohën. Në mbrëma. Atëherë, ka pretendime nga gjykata speciale se në Kukës, pikrish në zonën ku ju keni qenë nga personalitetet rëndësishme të asaj kohe, ishte e mundur që të ketë pasur një burg siç pretendohet? Unë në vitet 98-99 kam shërbirë në detyrën e shefit komisariatit policisë Kukësit, ku në atë kohë me fjalën ne kemi mbuluar gjithë territorin e Kukësit me personel të mjaftueshëm policie, si dhe personel logistikën, pra nuk na ka munguar as logjistika në atë kohë, pra them dhe theksoj që ne nuk kemi pas ndaj të dhënë apo ndaj informat në lidhje me këtë burg. Mu më vjen keq se kam gjuar këto ditë në për portalet edhe mediat të ndryshme që ka ekzistuar me fjalë që i kam ndjek në përmjet si që thash. Por kjo nuk është e vërtet, sepse ne kemi mbulu, thash dhe theksoj me të madhe që kemi pas personel të mjaftushëm policie, kemi pas mjete e logistike nga më të ndryshmet në atë kohë dhe nuk kemi konstatuar dhe nuk kemi pas të dhëna për një gjë të tillë që më vjen keq që e dëgjojnë në për këto si që e theksova. Si shini këto pretendimet e gjykatës speciale, pse është vënë theks, sidomos Kukësi, Cahani dhe Hasi realisht? Unë i kam djekë, thash edhe një herë, por kjo ne luftën e Kosovës e quajmë një luftë të drejtë, pra populli i Kosovës ka luftuar për lirinë e vetë, si që po e shojmë dhe sot që mbinë 100 shtete me vjallë e kanë njoftë Kosovën, pra për drejtat e tyre, dhe këto pretendime, ma do menja që janë për të njëlosë këtë luftë të shtetit Kosovës, pra të këtë luftë të UÇK-s. Dhe është shumë absurde ku i një gjëjmë zërat e tila dhe shumë dashakese.
Ju falenderoj shumë për kohën. Faleminderit edhe për ju. Atëherë, Alketa, nëse më dëgjon, ne gjatë gjithë ditës këtu në Kokës kemi intervistuar edhe personalitete të tjera mjaft të rëndësishme të kohës, të cilët kategorikisht kanë mohuar se mund të ketë pasur ndonjë burg nga ushtria shlirimtare e Kosovës në këtë zonë dhe në zonat të cilat janë përmendur sot nëpër mediat e Shqipërisë që gjykata speciale pretendon që janë mbajtur të burgosur. Pra, zyrtarët e asaj kohe kanë mohuar kategorikisht që ka pasur ndonjë burg të mundshëm në këtë zonë në Shqipëri. Nëse nuk e kam dëgjuar unë, po kam edhe një pyetje besart, nëse po më dëgjon tani, a ka ndonjë njoftim eventualisht ndonjë nga institucionet ose individ caktuar në Shqipëri që mund të ketë ndonjë akt akuzë të ngritur nga specialja? Deri tash Alket për këtë nuk mund të konfirmoj, pasi që ne kemi kontaktuar kryesisht personalitetet, ish personalitetet që në atë kohë kanë qenë funksion dhe jemi përpjekur realisht që të hulumtojmë se është e vërtetë se ka pasur ndonjë burg. Deri më tash edhe nga mediat, me sa kam shikuar, nuk ka pasur ndonjë të arrestuar nga gjykata speciale. Megjithatë, ne do të presim, do të shohim për zhvillimin të mëtutjeshme këtu në Shqipëri. Të falenderoj shumë për këtë bashkëbisedim, Besart. Në brendësi të akt akuzës, masakra e Likoshanit e Qerezit nga gjykata speciale vlerësohen vetëm si sulm, pavarësisht se u vran 20 shqiptarë civil të pafajshëm në akt akuzën ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit. Kjo nuk quhet masakër. Kronika në vazhdim sjell më shumë hollësi. Sa herë vjen muaj i mars, vendi që njihet si Trelisat në Likoshan kthehet në kujtimet merri për banorët e këtij fshati dhe Qerezit. Beteja në këto dy fshatra la të vdekur 4 pjestar të UÇK-s dhe 20 civil të pafajshëm. Por edhe pse si masakër e pare forcave serbe mbi civilët shqiptar, dhomat e specializuara në Hagë këtë krim barbar të Serbis po e quaj ndryshe. Në akt akuzën ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit e Jakup Krasniqit, ky krim gjenocidal po quhet vetëm si sulm. E për derisa specialja këtë quan sulm, për dëshmitarët e kësaj masakre, ditët e atëhershme kujtojnë vetëm tmerr. Madje dit nuk u kursyen as gratë shtatë zëna. Pishohen buta këtu e kam po, kanë dite, po pakim të prejkon të dit, me pununa më shumë, si qeveritarë të unë, si krejt, po këta shumë pakjen të punu. Që e ka bo gruja shtatë zonë që në ardhe kanë vrati. Pjestarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës që zhvilluan betejen me forcat e Serbisë janë të bindur në pastërtinë e luftës. Kur dëndë do të më thrasin, unë i përgjigj në çdo gjykote, përveç gjykota Serbisë ose dijet. Do të thëtë, këtu ku do qëftë ushtarët e UÇK-së, nuk o kun Kosovë që kanë vro gruja thmi. Pavarësisht se specialja po e quan sulm, familjarët e 24 viktimave vazhdojnë të kërkojnë drejtësi për më të dashurit e tyre. U apërcjell tutje të tjera zhvillime të ditës, prej dje Vjosa Osmani e ka marrë përgjegjësin kushtetuese të ushtruese së presidentit. Ajo qysh në mëngjes nisi omazhe tek varri ish presidentit Rugova dhe kompleksi memorial në Prekaz. Në ditën e dytë të funksionit të ri, ushtruesja e detyrës së presidentit të Kosovës, Vjosa Osmani, bëri homazhe te varri i ish presidentit Ibrahim Rugova. Gati Osmani tha se krahas kompetencave dhe përgjegjësisë së saj për ta unifikuar skemën politike në vend, është edhe në vullnetin e përfaqësuesve politik në vend që ta tregojnë të njëjtin për kushtem. Është më rëndësi që për çështje që janë të interesit nacional të bashkohen që të gjithë dhe natyrisht për sa më përket mua, edhe në pozicionin e ushtruesës së detyrës së presidentes, unë do të jap kontributin maksimal, por kjo, siç e thash, mbaret edhe nga vetë vullneti i përfaqësuesve të tjerë politik. Ushtruesja e detyrës së presidentit të Kosovës, Vjosa Osmani, vazhdoi homazhet edhe në kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz. Osmani tha se komandanti Adem Jashari dhe familja Jashari janë simboli më i fuqishëm i lirisë, sakrificës dhe qëndresës në Kosovë. Për më tepër, ne sot jemi edhe këtu që ta rigjejmë frymëzimin, i cili për së cilin prej nesh dhe veçanti për bardhësit e institucioneve do duhej të shërbente për t'i bashkuar forcat në mënyrë që të bëjmë vepra të mira për vendin.
Po ashtu ushtruesja e detyrës është pyetur nga gazetarët se në fjalimin e saj të mbrëmshëm nuk e ka përmendur emrin e presidentit Thaçi, tashmë të dorëhequr. Për këtë Osmani pati një përgjigje, duke vlerësuar lart bashkëpunimin me drejtsinë e presidentit Thaçi me specialen. Kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti tha se konfirmimi i aktakuzave kundër ish drejtuesve të luftës dhe shtetit të Kosovës se ka vënë edhe një herë në sprov vendin tonë. Në mbledhjen e jashtëzakonshme, kreu i saj tha se gatishmëria e të akuzuarve për t'u përgjigjur drejtësisë dëshmon se Kosova beson në drejtësi. Zhvillimet e fundit në vend përplasën partnerët e koalicionit qeverisës LDK dhe AK, derisa lista serbe nuk mori pjesë fare në mbledhjen e jashtëzakonshme të qeverisë. Një dit pas konfirmimit të aktakuzës nda ish drejtuesve të UÇK-s, kryeministri Abdulla Hoti mblodhi kabinetin e tij qeveritar. Në mbledhjen e jashtëzakonshme të qeverisë, Hoti tha se konfirmimi i aktakuzës ndaj Thaçit, Veselit, Krasniqit e Selimit e ka vënë edhe njëherë në sprov shtetin e Kosovës. Dhe gjithë këto zhvillime e kanë vënë edhe njëherë shtetin e Kosovës në sprov. Si shumë herë më parë, gjatë historisë tonë, jemi përballur me sprova, kapërcimi i cilave dëshmon pikurin ton shtetnore. Kryeministri Hoti tha se gatishmëria e të akuzuarve për t'u përgjigjur drejtësisë dëshmon edhe njëherë përkushtimin e Kosovës për të bashkëpunuar me dhomat e specializuara, përkatësisht me drejtësinë ndërkombëtare. Ne besojmë se mbarimi i këtij procesi do të ridëshmoj se lufta e popullit Kosovës për liri dhe pavarësi ka qenë drejtë dhe pastër. Megjithatë, zhvillimet e fundit në vend u bën shkas për përplasje brenda kabinetit qeveritar. Ministri i Drejtësisë nga radhët e AK-s Selim Selimi kërkoi që pas këtyre ngjarjeve dialogu me Serbinë të pezullohet më njëherë. Ne duhet të ndërpresim aktivitetet tona që lidhen me procesin e dialogut me Serbinë deri në një situatë të re. Çdo lëvizje ndryshe mund të jetë në favor të dikujt tjetër dhe shteti jon, por edhe ne si qeveri mund të jemi në disavantazh. Kjo situatë e re ndoshta dhe e pa imagjinuar ndonjëherë më parë, nuk na sjell në pikën më të fortë tonën. Kundër kësaj kërkese doli kryeministri Hoti, i cili ishte i ashpër me vartësinë e tij, nga i cili kërkoi që ta respektojë parimin e ndarjes së pushteteve. Ne nuk ndërhyjmë edhe nuk komentojmë vendimet e organeve drejtësisë. Edhe mbledhjen t'ju them qartë, drejt, hapur, në qeverinë e Kosovës nuk ka hapësirë për sjellje ndryshe. Bazën ligjore kemi qartë se si sillemi në këtë situatë, për të ndihmuar ligjërisht persona që janë të përfshirë në këtë situatë. Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale Skënder Eçica tha se zhvillimet e fundit po tronditin themelet e shtetit të Kosovës dhe të luftës së UÇK-s. Është paradoks i madh jashtëzakonisht të dërgohet pjesa kryesore e ushtrisë qendrore të Kosovës në Hagë dhe të krahasohet me drejtues politik aktual në shtetin e Serbisë, që në një kohë të caktuar kur shteti serb ushtronte gjenocid në Kosovë, ata ishin aktert njëri ishte zëdhënës i asaj makinerie gjenocidiale, e tjetëri ishte ministri i informacionet. Dhe sot që të dytë, atë u dhëheqin shtetin e Serbisë. Ministri i Punëve të Brendshme Agim Veliu nga ana tjetër tha se pas këtyre zhvillimeve, policia e Kosovës e ka rritur nivelin e gatishmërisë. Por edhe është hartuar plani që përmban të gjitha skenariot e mundshme të rrezikimit të rendit dhe qetësisë publike. Mbledhjen e sotme të jashtëzakonshme të qeverisë së Kosovës e injoruan ministrat nga radhët e listës serbe. Kabineti qeveritar u mblodh pasi në dy ditët e kaluara u konfirmua aktakuza ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit dhe Recep Selimit. Mbi shkrerët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës tashmë porëndojnë akuza për krime lufte. Enver Hoxhaj do tjetë ushtrues detyre i Partisë Demokratike të Kosovës. Kështu ka njoftuar vet Hoxhaj, derisa tha se ky vendim ka dalë nga këshilli drejtues i PDK-s. A i ftoi për maturi, derisa Kadri Veseli e Hashim Thaçi të dalin faqebardh nga procesi Hagës. Enver Hoxhaj në cilësin e ushtruesit të detyres së PDK-s ka thënë se konfirmimi aktakuzës kundër Thaçit e Veselit si dy nga figurat emblematike të luftës qirimtare të UÇK-s dhe të lirisë e pavarësis flet për një situatë rënd për gjithë vendin e në veçanti për PDK-n. Ne, miqët dhe bashkëpunëtorët e Kadri Veselit dhe të Hashim Thaçit, që kemë luftuar së bashku me ta në shumë procesi etike për lirinë dhe për pavarësinë e Kosovës, jemi krenar me ta, jemi krenar me arritjet e tyre dhe me sjellën shëmbullore prej liderësh historik. Ata ishin në lartësinë
e burr shtetasve të rallë që para interesit të tyre individual, partijak, politik, e vunë interesin e Kosovës. Hoxhaj, duke bërthirje për maturi dhe unitet, ka kërkuar që të mos lejohet vakuum e krizë politike apo institucionale. Sjellja dhe qëndrimit e tyre publike janë një mesazh i fort për sjelljen e Partisë Demokratike, se si do të cilëmi ne. Por besojmë që janë mesazh i fort edhe për sjelljen të çdo barcit të institucioneve politike në Kosovë. Qëdhënejt e jemi në lartësinë e detyrës, për t'i dalë zot Kosovës në kilometrën e saj të fundit. Krejt në fund, Hoxhaj ka thënë se Partia Demokratike Kosovës ka qenë, është dhe do t'jetë trashëgimtare e vlerave më të mira të luftës së popullit shqiptar, për liri dhe me krenari do t'a mbroj lavdin e luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Organizata e veteranëve të luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës e ka anuluar protestën e paralajmëruar për shkak të pandemisë. Pas mbledhjes së Këshillit Përgjithshëm, OVL-UÇK-s ka kërkuar edhe ndërprerjen e bisedimeve me Serbinë. Ndërkohë anëtarë të kësaj organizate janë shprehur të indinjuar me pretendimet e prokurorisë speciale, e cila besimin katolik e cilëson si kategori etnike. Për shkak të situatës së fundit epidemiologjike, organizata e veteranëve të luftës së UÇK-s ka marrë vendim që ta shtyej organizimin e një proteste gjithpopullore pas aktakuzave të gjykatës speciale dhe arrestimit të ish-krerëve të lartë të UÇK-s. Ky vendim u mor në mbledhjen e Këshillit Drejtues të OVL-UÇK-s. Protesta do të analizohet sepse ne i pomë sot që gjatë kohës mbledhjes e pomë që numri i rasteve me COVID-19 ishte mbi 700, e kishte edhe 12 vdekur nëse kohë të gjatë kohës a ishim mbledhje, dhe na autorizua neve si kryesi, si drejtues të organizatës që të jemi konsultohemi me Institutin Kombëtar të Drejtësisë Publike. Ndërkohë, antari i Këshillit Drejtues të kësaj organizate, i cili i takon besimit të krishterë, Prend Marashi, u shpreh i indinjuar pasi në njoftimin e gjykatës speciale për aktakuzat, katolikët janë përmendur si komunitet në kuadër të komuniteteve etnike. Nuk kemi befasuar sepse propaganda serbe nuk është 20 viteve të fundit, kjo është 100 vjet. Serbia çdo herë ka munduar që shqiptarët e konfesionit, se e tham të konfesionit, jo prekacis, se prekacia mund të mundohet, konfesionit, katolik, qoftë ortodoks, qoftë musliman, janë shqiptarë. Dhe tendenca e tyre çdo herë ka qenë të futin për qamë. Pas këtij takimi, OVL e UÇK-s ka kërkuar ndërprerjen e bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë. Nuk e pasur parasysh që ka pasur bisedime me Serbi, kërkoj që të pezullohen bisedimet sepse mund të ndodhin këso situata, sidomos gjatë kohës së gjykatës speciale mund të ndodhin kompromise të dhëmshme për Kosovën. Ndërkohë, organizata e veteranëve të luftës po vazhdon përpjekjet e saj për të marrë mbështetjen e grupeve parlamentare për kërkimin e interpretimit nga gjykata kushtetuese e Kosovës rreth mandatit të gjykatës speciale. Aktivistja më e njohur serbe për të drejtat e njeriut dhe njëkohësisht themeluese e fondit për të drejtën humanitare, Nataša Kandić, ka folur për RTK-n rreth zhvillimeve të tanishme në vend. Kandić tha se i ka pritur me shqetësim të madh arrestimet e krerëve të UÇK-s, derisa ka shtuar se gjykata speciale nuk duhet vazhdoj të jetë një anshme rreth gjykimit të luftës në Kosovë. Problemi është ndonë se e kemi bashkësin evropiane e cila me përfundimin e mandatit të gjykatës në Hagë nuk ka kriju mekanizm që do të kryhen disa shërbime dhe e ka humbër rastin që Serbia dhe disa shtete në region që të mbylljen e tribunalit të Hagës të sikur mbyllje e kapitullit të krimeve të luftës. Dhe përderi sa nuk kryet e punë tani është kjo momenti që Komisioni Evropian dhe pjesë tjera të bashkësisë evropiane duhet të bëjnë presion për mira civilë shqiptar të cilët kanë humbur jetën në vetë dhe nuk kanë marrë pjesë në luftë dhe për familjarët e tyre.
Po sot ushtruesja e detyrës së presidentit, Vjosa Osmani, bashkë me nën kryetaren e kuvendit Erbrien Agafci dhe ministrin e drejtësisë Selim Selimi kanë takuar përfaqësuesit e organizatës Thirrjet e Nënave nga Gjakova. Në takim u diskutua për ligjin për të pagjeturit i cili nga të pranishmit u konsiderua i domosdoshëm. Osmani kërkoi që procesi i hartimit ligjit për të pagjeturit të finalizohet në një periudhë të afërt dhe të miratohet në kuvend. Ajo kërkoi koordinim ndërmjet kuvendit dhe qeverisë së Kosovës që në tekstin final të këtij ligji përfshihen edhe rekomandimet e organizatës Thirrjet e Nënave dhe organizatave të ngjashme që përfaqësojnë familjet e pagjeturve. Ndërkaq ministri i drejtësisë Selim Selimi shprehu gatishmërinë e qeverisë së Kosovës që ky ligj të miratohet sa më parë dhe të procedohet për miratim në kuvend. Përmes këtij ligji, ndër të tjera, do të mundsohej edhe përkraja institucionale për familjet e të pagjeturve. E pikrisht për fatin e mbi 1600 të zhdukurve, tash e dy dekada, kolegu Arton Mulliqi do të flasë tani me Bajram Çerkinin nga Komisioni për Personat Pagjetur. Arton, përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Alketa, përshëndetje nga Mitrovica për ju dhe për gjithë shikuesit e radio televizionit të Kosovës. Siç thatë, pra, ndodhemi në Mitrovicë për të biseduar me drejtuesin e organizatës jo qeveritare Zëri i Prindërve, zotri Bajram Çerkinin, me cilin do të flasim për zhvillimet e fundit natyrisht dhe për atë se si kam parë këto zhvillime. Zotri Çerkini, ju falenderoj shumë për kohën. Edhe unë ju falenderoj shumë që karon me në këtë thomë. Na, kemi një pleshtu në këtë cikletin e madhë. E di që kemi qëfar të flasim, sa e shimi, kemi qëfar të flasim shumë për temën për cilën jemi këtu, por do t'ju lusja t'jeni i shkurt për shkak se nuk kemi shumë hapësirë. Më intereson nga këndi një familjari që keni një person të zhdukur përkrasisht djalin e zhdukur dhe nga një përfaqësues i personave të zhdukur, si keni parë ju këto aktakuza që po ngritën fillimisht për drejtuesit e luftës lirimtare të Kosovës? Këto edhe një herë na kanë shtu ma te për i mërzin të cilën e kemi, se këto kanë qenë dyqysh formimi i kësaj gjykotës është formu si politike, por jo edhe kësisui më nashtë ashtris familjet dhe as pak me mëndu që i kanë edhe 1643 vetë të pagjetun dhe është dosh të kryhen kret këtu e mandena të fillohet të meret ose të bëhet procesi i atyne që i kanë bërë krime. Vrejtja kryesore që për dëgjohë, zote Çerkini, që nga themelimi i gjykatës speciale është se në fakt kjo gjykatë po merret vetëm me krimet e pretenduara të kryera, si që thuhet nga pala shqiptare. Si familjar i të zhdukurve, çfarë ndjesie keni, si e përjetoni kur e sheni që krimet dhe masakrat e kryera nga shteti sërbë nuk janë gjykuar ndoshta kur në plotni për faktin se ato kanë qenë të tmerrshme në raport me popullin shqiptar të Kosovës, por edhe me popujt e tjerë të Ballkanit. Nga veshtrimi i familjarëve se si e shohëm na, është shumë shtirë ta shpjegoj, për shkak se vetëm Mitrovicion edhe 163 vet, 116 vet të pagjetun, me gjithse kanë adresa, emna, mbi emna, dihet veni ku janë masakru, dihen shumë maune që kanë fillu prej Mitrovicës i ndolë teri të Rudnica, dihen edhe sërbët i kanë qit emnat e ekzekutu, e njerëzve që kanë ekzekutu, apo i kanë transmitu në Sërbi, dhe asë një nuk i ndenu. Mjerisht, grupi Adem Ademit, i cili i ka 18 intelektual, dihet edhe në kaludrën e vogën që është i Vorrosën, me ushtri edhe ende nuk merret kush në pyetje, asë që kanë fillu të bojnë një padi penale, apo të merë dikush në pyetje pse keni e bo këtë krim. A mendoni që është momenti dur, zëri Çerkini, që pala Kosovare, institucionet e Kosovës në raport me palen sërbe, kur është në pyetje dhe dialogu i Bruxellit, tani kanë rastin më të mirë ndoshta që të shtrojnë më seriozisht çështën e personave të pagjetur, marr parasysh faktin që ish drejtuesit e luftës qlirimtare të Kosovës veçse kanë filluar të akuzohen në ndyshimet për krime lufte. Ne si familjar shumë herë kemi thonë në të ngritet në nivelin më të lartë, edhe pse është homone, ne kemi thonë në të ngritet në nivelin më të lartë për personat të pagjetur dhe të masakruar. Me siguri është ngrit dhe është thonë se do të ngritet, mjerisht as ende nuk e kanë ngrit nivelin të lartë, sidomos as në Hagë,
në Bruxelles apo as në Washington. Nuk kemi informacion që është ngrit dhe është mjerisht shumë penges e modhe të folet diçka për udhëhecin e Republikës të Kosovës. Nuk është pun individi këtu, po është pun shteti, më na diskriminun këtë mënyrë dhe më është folet për masakrat e cilat i ka vënë Serbia në Kosovë. Faleminderit shumë, Baca Bajram. Do të vazhdojmë një bisedë më të gjatë në një edicion special të RTK-s pas përfundimit të lajmeve. Për këtë linje kaq kishim kohë, faleminderoj shumë. Edhe unë ju faleminderoj shumë se keni ardhur dhe i përshëndes të gjithë ata që na kanë dëgjuar edhe që do të na dëgjojnë më vonë, se do të kenë një urtësi të madhe se drejtësia ka më dal në shesh dhe kemë dal faqe bortë kallëzojmë këtë botës kush janë shqiptarët dhe pse kanë formuar shqiptarët dhe pse shqiptarët po merren kështu. Faleminderit shumë. Kjo pra të ndëruar shikues, ishte biseda me Bajram Qerkinin nga organizata jo qeveritare Zëri i Prindërve. Kaq nga Mitrovica, kalojmë në linjën e studio dhe ju falenderojmë për vëmendje. Faleminderit Arton për këtë intervistë. Në komunën e Raovecit u përkujtuan sot Selahedin Mullabazi Toni, Xhelal Hajda Mici, Hamdi Ajrizi, Bektesh Haliti dhe Nezir Ymeri nga vushtria që ra në fushën e nderit më 6 nëntor 1998. Me arrestimin e qlirimtarve, ponjëlloset i gjithë kombi, than familjar dhe veteran të luftës. Kanë kaluar më shumë se 20 vjetë e plagët e luftës në Kosovë vazhdojnë të lëngojnë. Faik Hajda është vëllai i Xhelaldin Mullabazit, komandant Tonit nga Rahoveci. Ai bashkë me familjar, erdhe në Opterush për t'i kujtuar 5 luftëtarët që i dolën zot vendit pas shumë vrasjeve e masakrave që bën paramilitarët sërb në këtë komunë. Turli fakt tortura që në kanë bërë për sërbe, ata kur farë përgjësie nuk japin, vetëm neve shkajon kreu i ushtrisë lirimtare dhe komandant dhe të hullesht, kreti i qojnë në përhaga për i Serbijës, kërkush nuk jep kur farë përgjigje për këto. Edhe pse jemi në munges shumë bashkëftarve, babaj tim, cilët sot po gjikohen dhe po akuzohen pa drejtësisht në gjikatën e Hagës, por ne besojmë në luftën e pasër të UÇK-s, Kosova i ka kufit nume me gjak dhe i kisha lutë që mos me nëngusë në ta. Tonin e Micin që dikur i pati edhe komandant, i kujton në këto ditë të vështira që po kalon Kosova edhe Ismet Tara, i cili muaj më par u thirr nga gjykata speciale. Sot po njëlloset tër UÇK-ja, sot po njëlloset shteti i Kosovës, sot po njëlloset i tër kombi. Bashkohuni të gjithë, edhe këtë të kalojmë në mënyrë sa më të mirë. Në ditën përkujtimore kushtuar Tonit, Micit, Hamdi Ajrizit, Bektesh Halitit dhe Nezir Ymerit nga vushtria, kryetari Ismail Latifi tha se duhet të punojmë fort për të quar përpara idealin e dëshmorëve. Liria ka emër të ndëruar pjesëmarrës. Ajo ka emrin Ushtria Shërimtare e Kosovës, e lindur në popull dhe fuqizuar prej tij. Pikërisht në këtë vend, pos dy automjeteve që ndodhen mbi Opterush, po ndërtohet edhe Kulla Muze, ku brezat e rinj do të njihen me historinë e lavdishme të UÇK-s. Flasim tani për një temë tjetër të rëndësishme. Krahas vendimit të sotëm të qeverisë për masat e veçanta anti-COVID-19, ministri i Shëndetësisë Armen Xhemaj ka marrë vendim të veçantë edhe për 7 komunat Kosovës si Prishtina, Fush Kosova, Gjilani, Obiliqi, Gjakova, Podujeva dhe Shtimja. Kronika na sjell Hollsi. 12 persona kanë humbur jetën gjatë 24 orëve të fundit nga virusi korona, ndërsa nga 1827 testime kanë rezultuar pozitiv 728 raste. Kjo është shifra më e madhe të prekurve nga koronavirus brenda një dite në vendin tonë. Pas shifrave rekorde të shënuara së fundmi, qeveria e Kosovës ka miratuar vendimin për masat e reja për mbrojtjen nga pandemia. Kështu, nga të premte në ora 20 e deri të hënën në ora 5 të mëngjesit, mbyllën të gjitha subjektet afariste dhe bizneset, qendra tregtare e rekreative, restorantet dhe kafenet, përveç furrave të bukës, barnatoreve, marketeve të vogla e pompave të derivateve. Për të ushtruar aktivitetin e tyre lejohen edhe institucionet shëndetësore publike dhe private për nevoja mjekësore, prodhim, furnizim dhe shitje të mallrave esenciale dhe operatorët ekonomik e transporti i lirë i mallrave për të siguruar funksionimin e zinxhirit të furnizimit.
E në anën tjetër, Ministria e Shëndetësisë ka ndërmarrë edhe masa të veçanta për 7 komuna. Kështu, ndalohen hyrje-daljet e qytetarve dhe automjeteve private prej orës 20 të datës 6 deri në orën 5 të datës 9 në komunën e Prishtinës, Fushë-Kosovës, Gjilanit, Obiliqit, Gjakovës, Podujevës dhe Shtimës. Gjatë kësaj kohe, u lejohen hyrje-daljet në këto komuna vetëm personelit shëndetësor e të sigurisë dhe qytetarve për nevoja mjekësore, prodhim, furnizim dhe shitje të mallrave esenciale, transporti i lirë i mallrave dhe shërbimeve, kompanitë ndërtimore dhe operatorët që kryejnë punë publike. Ndërkohë, Ministria e Arsimit ka njoftuar se aktualisht 30 institucione arsimore janë duke organizuar mësimin në skenarin C, pra mësim online, ku 12 prej tyre janë në komunën e Prishtinës. Të nderuar shikues, këtu po e përfundojmë këtë edicion qendror lajmesh, por pas pak ju lëm me kolegen Menet Zekajnushi dhe specialen lidhur me zhvillimet e fundit në vend, me analiste, mysafir të tjerë dhe lidhje të drejtpërdrejta. Gjithashtu, ju faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.